Kryetari i Aleancës për Shqiptarët, Ziadin Sela, ka thirrur Kuvendin Qendror të partisë, në të cilin do të shqyrtohet raporti për zgjedhjet e fundit lokale dhe do të hapet debati për përgatitje drejt Kongresit të rregullt të ASH-s në vitin 2026. Para mbledhjes, kryetari i partisë, Ziadin Sela, tha se në kuadër të përgatitjeve për Kongresin do të formohet edhe një komision qendror, i cili do të merret me organizimin e tij. Ai theksoi se kjo përbën fillimin e një hapjeje më të gjerë të partisë drejt bazës dhe qytetarëve, duke promovuar idenë e Aleancës për Shqiptarët dhe duke kërkuar mbështetjen e tyre. Dhe ky kuvend duhet marrë vendim për shpalljen e Kongresit, që sipas gjithë gjasave, duke pas parasysh që duhen lënë afat që edhe të antarësohen antarë të ri, edhe të ketë prurje të reja, dhe sipas gjithë gjasave vendimi do të jetë që është objekt që i takon Kuvendit Qendror, do të jetë diku nga prilli, fundi i prillit, fillimi i majit. Sela u bëri thirrje qytetarëve që të bëhen pjesë e Aleancës për Shqiptarët, duke theksuar rëndësinë e konsistencës dhe maturisë politike, si dhe nevojën për mbështetje sa më të madhe qytetare dhe angazhim të drejtë për drejtë në parti.